Po qesh sot o vlla, e takoj sot. Qa tha? Love you Nazari, tha. S'është mërzit do me thonë. Ja. Shyqyr, o ti. O ju. S'mërzitet gango im me mu. Ishe sot më vërtet? Sa erdha? Ishe? Po për Pinjollin, a i the që o për Pinjollin, që Pinjolli mezi po të pret. Love you people, tha. Kur të kthehemi, do kthehemi flak. Këtë radhë tha na duhen 10 moderatorë, tha se si Pa, majmë pa. do. Pinjoll, hap ankandet për moderator të rinj. Do bojmë tani- edhe ne moderatorat e gangës, o James. Jo, unë s'bëm për vete. Jo, do të më u bo të rrim gati aty. Ma hapim adresa falso. Po ku di të lexojnë o vlla, ku di unë çfarë thonë ata. Po i shohim ne blok në njonit aty. I ki bo katër klasë shkollë ti, Gjem? Po.